Dhe tani të dashur miq, do të flasim për një nismë shumë të veçantë që do të ngjaj këtë fundjavë në liçenin e Komanit, në rrugën që të, po i themi rrugën ujore që të shpije për tek lumi i Shalës. Njëri prej vendeve më të bukura që kemi pasur fatin të vizitojmë edhe ne si televizion. Është një reportazh jashtëzakonisht i veçantë, në cilin jo pa qëllim, nuk kemi futur edhe pjesën e erë të krejt t'i udhimi. Po i them pjesë e erë, sepse realisht për deri sa u thani, ose me varkë në, ose edhe anije pakës më të mëdha të temi ashtu në liçenin e Komonit, do të mund të shini shumë beturina. Beturina nga më të ndryshmet, të cilat nuk kanë pikur nga qielli aty, por kanë ardhur nga ujrat të cilat mblidhen në këtë liçe dhe me theks të veçantë nga vizitorët të cilët e vizitojnë atë. Regjia do të ketë mundësi që ko pas kohet të ilustroj këtë bisedë dhe me disa pamje të cilat ne kemi xhiruar gjatë të themi xhirimit të reportazhit që kemi bërë për këtë pjesë shumë bukur të Shqipërisë. Ja, po e shini, këto nuk i kemi transmituar, me vetëm arsye sepse nuk donim që të shëmtonim diçka kaq të bukur, një prezantim kaq të veçantë të një vendi kaq madhështor. Por realiteti është ky që po e shohim në këto video. Dhe me shpresë që shumë çka do të ndryshoj këtë të diel, ne kemi ftuar që me ne sot në studio të jetë Adelina Hajzeraj, që është iniciatore e krejt kësaj nisme për pastrimin e liçenit të Komanit. Po ashtu kam kënaqësi që me mua në studio kam edhe Kristian Gashin, që është organizator. Kristian, faleminderit që jani këtu. Faleminderit për ftesën. Dhe në pamundësi që ta kishim në studio ndat mala nga mula nga Shqipëria, do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype ndocin, i cili po ashtu njësoj si Kristiani, Adelina dhe shumë të tjerë ka dhënë një kontribut madh në realizimin e një projekti të tillë që urojmë vërtet të jetë i suksesshëm. Faleminderit shumë që jeni sot këtu me ne. Faleminderit. Faleminderit ftesën. Adelin, isha korrekte në atë që e thash në fillim të kësaj bisede? E vërtit, unë kom kontaktu qysh në vjesht, kur i kom po gjerimet si është bërë liçeni tani, kom kontaktu një nga varkatarët që punojnë atje, që ka fanca, si me thonë më shumë, edhe i kom pyet pse nuk organizojmë një aktivitet vullnetar, të marrim pjesë nga Kosova, nga Shqipëria, të shkojmë të bëjmë këtë pastrimin e liçenit, sepse nuk është fytyra jonë kjo, nuk do ta tregojmë botës në këtë gjendje si është bërë. Edhe ka marrë përgjigje pozitive, qysh atëherë në tetor, atëherë kemi kriju një faqe të mbyllur të Facebookut, ku edhe pastaj kemi planifiku pikat e ndryshme për realizimin e këtij projektit. Edhe plani ka qenë të bëhet diku në pranverën e vitit të arshëm, 2021-ish, me shpresë që gjendja Covidit përmirësohet, por edhe kishim festën e Pashkve, ku unë mund vija në Kosovë, gjithashtu në kohën kur ka mjaftu shumë ujra në liçen, në mënyrë që të kemi mundësi të realizojmë planin si duhet, edhe të në anën tjetër të mos i dëmtojmë biznesin e varkatarëve, që ata i falenderojmë shumë për ndihmën e tyre, që mos t'ja dëmtojmë ditët e punës të tyre, po t'i kemi të gatshëm duke na ndihmuar në mbështetje. Sidoqoftë, çfarë u ka munguar atyre është një thjesht një iniciativë edhe një përkrahje me njerëz vullnetar. Këtë e kam arritë së bashku me miqtë e ecjeve, të ngjitjeve, të hikingut, siç janë klubi Alpin Prishtina, siç është Kaja Kosova, e cila i falenderojmë shumë që kanë kontribu, edhe gjithë në mbështetësit e tjerë, klube të ndryshme nga Kosova dhe nga Shqipëria na u kanë bashkangjit, dhe i falenderojmë shumë, sepse gjithë këta pjesë marrës do të lënë gjurmë në liçen. Uroj që t'jenë gjurmë që të mos shrien, kurma. Kristian, po flasim për njërin për liçeve më të bukur, ndoshta edhe më të mëdhej që ka Shqipëria. Ka shumë për lëgë për Kristian, shumë ka për lëgë. Qështë do një mija botën e taj? Jo, veç liçeni i Komanit, po edhe liçejt e tjerë. Pa tjetër, po me që po flasim për këtë. Kjo është një iniciativë e mirë, edhe ma shumë qëllimi i këti organizimi dhe kësa iniciativë edhe organizimi të sediles me përpastrimin e liçenit i Komanit, ka të bëj me vedisim të njerëzve. Një prej qëllimeve kryesore që kemë, do me thonë me i vedisu njerëz që mos me vazhdu tutje me hudhën beturina në atë pjesë. Jo vetëm në liçen, por se ajo pjesë beturinat vinë edhe prej pjesëve tjera, Luginës Valbones, prej thethit e Emerald. Kështu që qëllimi ma shumë, na kemu mundu sa ma shumë e pastru, por se është, ka me qene pa mundur, na me arrit me pastru më randa një ditës,
që i planifikojmë edhe në tarë me organizu aktivitetet e tila, dhe Adelina ka më na fol ma shumë për planet e tjera. Për pas pastrimit e liçenit komanet, ne po planifikojmë se ide dhe kauz, kështu me përdor dhe në tarë në lundro dhe pastro, qëllimi dhe me thonë, tu lundru, tu leviz me barka dhe njerëzit me pastru. E para, që a kisha dasht e krejt njerëzit edhe pjesë mas, të e pas parasysh e cek edhe maheret punën e lumit të shalis, një vend i jashtëzakon shumë në atë pjesë. Kështu që i kisha lut krejt njerëzit të cilit dojnë me marrë pjesë ose gjatë sezones verore. Spaku mu mundu mësë me hudhë në beturina, pjesën tjetër na ke mu mundu me boa dhe me pastruhe. Mirë, regjia, nëse kemi të mundur që të bëjmë edhe një lidhje të drejt për drejt me ndoc mullën që e kemi nga Shqipëria, pra vjen nga kjo pjesë ndoci, apo jo, Kris? Në fakt, ajo është kontribusi madhe i këtë një qeshtje me Shqipëri, vjen prej Tiranës, përse kontribon në gjitha pjesë të Shqipërisë. Mirë, regjia, e kemi edhe zotrin ndoc mullëa, faleminderit shumë i ndërruar për këtë lidhje të drejt për drejt. Faleminderit ju. Zotri Ndoc, ne ju mundu me pamje që kishim e atë që kemi parë dhe atë që Kristi edhe Adelina kanë parë këto dit në liçenin e komonit të prezentojmë si duket atje si është situata, por unë konsideroj se më mirë se ju ka pak që e njojnë. Kështu që unë të doja të flasim pak për gjendjen që është atje, për atë që ju e konsideroni si më emergjente që duhet të ndërmiret për të shpëtuar në një farë mënyre nga ngulfatja prej mbeturinave këtë perl të veriut Shqipëris. Po, gjendja është alarmante. Tregpamjet e tregojnë vetë, unë ka më pak se një javë që këmë kaluar ndaj edhe shirat e resit e përgjithë të dimit, kanë si primoteve me shumës shishe plastike, edhe loj me të kërinja shtira, edhe janë stëndatën në përgjithë qenin. Dhe tani pritet sezonin turistik dhe është të mëzdoshme në përgjithë atyre. Po. Këta mitës që kemi këtu përvalë, në kësaj radhe në kanë ardhë ndihim, edhe unë du t'i falenderoj shumë me së që jam edhe në televizion të fëllar, Adelinin për iniciativën, Aranitin, Azmirën, Kristianin, Dedarin edhe gjithë për këtë organizim kështë madhë, për këtë projekt kështë do të doshtë që pritet të zbatëvot pas tjetërë. Zotri Ndoc, përveç mbeturinave, shisheve të plastikës, gjithë shka mundemi me gjithë në këtë liqej për fatë të keqë, por unë konsideroj që një tjetër armik shumë i madhi këti liqeri janë gjërat e lëngshme, nafta dhe derivatet të tjera të cilat, me theks të veçantë shfrytëzohen prej atyre anijeve të mëdha që ju themi ne në Kosovë, janë gati si target ato, janë gjërë zakonisht mëdha dhe lirojnë gazra vërtet të dëmshme për biodiversitetin e këti liçeni. Po, si për gjitha shtrejstat e tjerë, shpresoj që edhe atë të sensibilizohen edhe në tërgjësohen pas të projektin. Edhe mështi, se po shumë bim nga pastrimi atyre edhe nga larja motorve tjera tjera që i hedhen atyre. Shpesojmë që edhe atë të dojnë mështë bëjt të punë. Me një aksion që dhe bëjmë ne, një kështë e mundë është pastrojt i gjithë liseni, sepse ato mezurinat janë prej 30 jetë, është ta punit të marrë në për shata, në për shpija atyre dhe shirat, pa tjetër që dhe të cilin në përmes lumeve, në përmes pëtojeve, dhe të cilin lisen, vazhdimisht. Pra, kjo liqen, jo vetëm kjo, për gjitha liqenet e Shqipërisë dhe Kosovës kërkojnë projekte tila të vazhdueshme për të pastruar. Dhe, por shpresojmë që kjo tjetë filesa majnë një remushme dhe dhe tjetë pa tjetër. Të tjertë në njekon shemëllin tonë. Zotri Ndoc, falenderoj shumë për kohën dhe mbi gjitha për angazhimin tuaj që ta bëjmë shqiptarin pak këz më të pasër, sepse të bukur e kemi, është jashtë zakonisht e bukur, por duhet më shumë pasërdije dhe më shumë kujdes për të. Falenderit edhe juve. Adelina, të këthejmi të kajo që e ta edhe Kristiani, ka projekt, të më thonë është e menduar që një iniciative t'il të vazhdoj edhe në ditët të themi në muaj, në të ardhmen me një fjallë, në kuptimin që është e pa mundur që të pastrohet në brenda një ditë, gjithë ajo që farë
është gati ndoshta edhe deponuar në këtë liçet. E vërtit, e vërtit, ne nuk dëshirojmë me një dit, me një aktivitet, ta mbarojmë punën, sepse duhet më shumë, duhet angazhim nga të gjithë. Kemi menduar që së bashku prap të bëjmë organizime, nëse është nevoja, me siguri do t'jetë nevoja prap në liçenin e Komanit, por pa shmangur idenë që gjithsesi do të bëjmë organizime në Kosovë, ku mund edhe t'i ftojmë miq nga Shqipëria edhe të bëjmë organizime të tilla. Çfarë jemi duke bërë plan është që thjesht ta kemi spaku ta realizojmë, meqense është për herë të parë, nuk kemi një projekt, domethënë gjithçka është për herë të parë edhe për neve. Ta bëjmë një plan, ta kemi më të lehtë për në të ardhmen të bëjmë organizime të tilla. Po, dhe Kristian, me ju bashkangjit në përrecje, në përnatyr, e di që keni mjaftu shumë ju në klubin Alpin Prishtina. Sa kanë shfaqur gatishmëri që të bëjnë edhe pjesë e këtij aktiviteti? Të themi, po besoj se ata që bëjnë hiking janë pa tjetër dashamirë të natyres. Kështu që sa kanë qenë të gatshëm këta dashamirë me ardhe dhe me kontribu në pastrimin e një vendi kaq të bukur? Po, ka pas të interesim jashtëzakonisht të madhe dhe të kjo pjesë, dhe me tonë kemi pas vullnetar, por se nëse zga bëj para një javëve që kemi shpallë, kemi ndërprej, kemi mbyllë ftesën, dhe me tonë nuk kemi pranu ma vullnetarët e tjerë, për shkak të numërit të madhe, po për disa arsye, puna e liçenit tujit, gjithashtu edhe çështja e pandemisë Covidit. Kështu që ka pas jashtëzakonisht të interesum, edhe ka vazhdimisht edhe mua personalisht shoqe që më shkruajnë, a mundi me hala me marr pjesë, përse numri është shpërcyer shumë më herë, domethënë rreth një javë më herë. Të që lënë me kuptu, njerëzit po janë një ide, një iniciativë e minë që të rastë të Adelines, po edhe po ka njerëz të cilët janë të interesum me umor, me kontribu, me donë kontributin e vetë në qëfar do forme, dhe me thonë, për pos kontributit prej vullnetarë, na kemi edhe një numër të konsiderushim të edhe bizneset, të cilën në mënyrat e tyre pak, sa do që kam pas mundësina, kam përkra me ushqime, me pije, me qëka do qoftë tjetër. Që që ka interesin që është zakon shumë, na veç e kemi edhe me klubin tonë, që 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 kemë antarë dhe pjesë marës ko që shumë. Nesër e kemi edhe një aktivitet tjetër, ku edhe aty ne kemi kërku vullnetar me iniciativin e dverbërve të Kosovës, edhe aty është plecu numri, gjeve që është plecu numri shumë shpejt, ku kanë me nëndimu, kemi bo një ecje, një hiking me personat e verbër bashkë me iniciativin e të verbërve të Kosovës. Dishka shumë e bukur, që ndoshta do të ketë një prezentim pakës më të detajuar në të ardhmen, sepse po besoj që të tila nisma do të ketë nga kap edhe motej. Pa tjetër, gjithsesi. Mirë, t'i kthehemi liçenit të Komanit. Adelina, po thotë Kristiani që numrat i mbyllur, tash e dona e ka të pamundur me arë. Tregon deri në sa veta është mendu, si është mendu kjo pjesa organizative. Do të shkani, po besoj me autobus, deri në Fiers, për të vazhduar më pas me ato anijet e vogla, ato varkat e vogla, që të bëjnë pastrimit e liçenit. Fillimisht të mënyra e regjistrimit, qyshë një anare kemi, e kam kryu një Google form, ku gjithë njerëzit i dhajnë informacionet të dyre personale, si që është kontakti, ku jetojnë, që thjeshtë kemi dhe ne si organizator mënyrën ma lehtë për organizim, dim sa njerëz vinë, sepse duhet të sigurojmë varka, duhet të sigurojmë ushqim. Edhe në fund ka qenë ajo pytja, a jeni të interesuar që në të ardhmen të merë një piesë në kësiloj aktivitetesh, besom 100% përgjigjit janë dhe gjitha po. Dëmë thonë, këta vullnetuar, i falenderoj edhe i kemi të gatshëm edhe për qëfar do aktivitetit tjetër të ardhshëm. Numri i vërtet që është plëcu, por kam edhe persona, kam vendos një njëftim, personat që nuk kanë mundësi të vinë për shka që të Covidit ose arsyet të tjera, na njoftojnë edhe në atë mënyrë ne mund të prapë gjejmë ndo një vend të lirë edhe për njerëzit e fundit të interesuar, sepse ka dhe individ që nuk kanë pas informacionin me kohë. Si të qoftë, mendoj që organizimi deri më tani është në regull, do të kemi dy nisje me autobus, prapë do t'i ndojmë autobuset për gjysëm, dy autobus do në mushën vetëm 50%, gjithë shka do t'jetë krahas masave të Covidit, është menduar edhe njerëzit kur të shkojnë të kemi në varkat, të marim sa më shumë varkat, që edhe aty të kemi të realizojmë distancen, që të mos jenë shumë individ brenda varkës, jo si kurse në kohën e verës, turizmit, po të kemi hapsir për distancë edhe të kemi hapsir për thasët që do të mbushen.
këto pika janë diskutu, pastaj edhe restoranti që do na pres, do jetë i hapur në natyrë, prap edhe kjo mendoj që është e rëndësishme, edhe nuk do shkojmë gjithë për një herë, po grupe, vazhdimisht se si e realizojmë. Si arim të realizohetëm, po. Të themi mbledhja me Torina. Edhe për fund e kemi tragetin alpin, që i falenderoj shumë, sepse ata do e ndezin tragetin vetëm për këtë aktivitet, aty do e i vendosim thasët, pas mbarimit të aktivitetit, dhe ai do shkoj te kalati i komanit, ku pastaj falenderojmë prap bashkinë e Vaudejës, e cila do i marë thosët dhe i dërgoj në landfill për riciklim, ose ata do merën me të. Arancish më është dihet deri ku do të dërgojnë këto deri, me po, Torina, se nuk do është nga jere trishtushme kur po mblidhen, po ku po mbesin. Po. Është reziku që të kthehen për sëri aty, kështu që një gjithë të tila po. E ka një siguru. Kristian, do e thëshë diqka? Jo, gjithaj tha. Do të flasim pak edhe për aktivistë nga Shqipëria. E ta edhe zotrin dot që naturalistët e Shkodrës, ata janë të rinj, janë të interesuar të marrin pjesë. Është një grup i cili janë të interesuar dhe bëjnë shumë aktivitete në Shqipëri. Së fundmi kanë kriju një web faqe për pika turistike të veriut të Shkodrës. Është diçka e re që prapë edhe ne ndoshta si Kosovë duhet ta hulumtojmë, ta shfrytëzojmë që kur të shkojmë në hiking në veri të Shqipërisë të kemi këtë informacion të gatshëm në telefon aplikacion. Pjesa tjetër është janë grupi EcoTour, është Alben Guida, domethënë janë prapë edhe këta janë për krahës të natyrës bjeshkatar që bëjnë aktivitete në Shqipëri edhe kanë shprehur dëshirë që të vinë. Edhe të na bashkohen në këtë aktivitet. Alberi, po më kujtohet me atë plisin e ti të bardhe. Njëra prej mënyra më të mira për me tregu sa patriot jemi është me ju bashkangjit këtyre nismave për besat. Është interesant që me qenë se ashtu është, si me thonë, reljevi i Shqipërisë, do kemi dy piknisje. Pjesa e Shqipërisë, Shkodra, Tirana kryesisht, të gjithë së bashku do nisen në kalatjen e Komanit, dhe ndoci do jetë udhëhec i pjesës së tyre, përfshirë dhe varkatarët, sepse pati së bëjmë. Dhe pjesa jonë do nisemi nga Fierza, do të thonë kryesisht kemi vullnetar nga Prishtina, kemi nga Gjakova, nga Prizreni, nga Peja. Të gjithë këta do nisen nga kalati i Fierzës dhe do fillojmë pastrimin nga dy anët. Pastaj kur ta mbarojmë për disa orë nuk do të jetë gjithë ditën aktiviteti sepse duhet edhe me u kthy, me respektu kohën e kthimit. Po pra. Pastaj do kthehemi, do të thonë do shkojmë në restorant për ushqim dhe pastaj kthehemi në mbrëmje pas ditës. Tashti un kujtoj kohën kur kam vizituar lumin e Shalës, do të thonë rruga që kemi bërë nëpërmjet liçenit të Komanit, ndonë se ka qenë pika e verës ashtu, ka qenë pak ftoft, sepse vetë qarkullimi, lëvizja me këto varka, rrymimet e ajrit që bëhen në këtë lugin, pra siç po e thoni edhe ju, nuk janë të pakta. Kështu që ndoshta për krejt ata që po na ndjekin dhe do të jenë pjesë e kësaj ekspedite, un po themi shumë të rëndësishme, të kenë kujdes edhe me veshje. Po, patjetër, por se fatmirësisht kohën mbas parashikimeve kemi me pas me diell të mirë, por gjithsesi po. Me pas xhaketa rezervë me veti, gjithsesi. Peshje të mira. Vendos në njoftimin e grupit në Facebook gjitha pikat çfarë duhet të kemi parasysh. Po shpresojmë edhe siç duket. Po prapë kanë me pas nevojë. Patjetër, patjetër se është lugin. Po provojën time në këtë liçe. Lugina, lidhje të rrymimit të ajrit, po gjithsesi është lugin e madhe dhe është pak freskë. Mirë, prej asaj që po thoshte Adelina, ne kuptuam që keni pasur edhe mbështetje institucionale nga të themi shteti shqiptar. Po, nga Kosova keni pasur një përkraje të tillë apo ndoshta edhe nuk e keni kërkuar? Nuk kemi, po thjesht kemi dorë sa më shumë të jetë vullnetare. Okej. Po në kuptimin e ca punëve të cilat vullnetarët nuk mund t'i bëjnë, sikurse ishte dërgimi i mbeturinave në vendin e tyre. Po, aty kemi mbështetje në atë pjesë, domethënë ata janë përgjegjës se do kujdesen për mbeturinat. Nga pjesa e Kosovës, nga institucionet, nuk kemi kërku këtë herë mbështetje, por besoj që do të bëjmë këtë projekt, do të planifikojmë dhe në të ardhmen, ndoshta do kërkojmë mbështetje, me qenë se nuk kemi gjithmonë energjin që të bëjmë këtë vetëm, me fondet tona faktikisht. Po, sigurisht, i falenderojmë bizneset që pak, ndoshta me jogurta, me ujë, në mbështetjen, po, edhe i vlerësojmë shumë.
Mirë, po e përmend, jo më këtë pyeta nëse keni pasur për shtetje nga ana institucionale të Kosovës, sepse e tha dhe Krisiani, është projekti ose plani që ju të njëjtat aktivitetet i vazhdojni edhe në liçeitë e Kosovës, që për fat keq edhe ata janë të ngulfatur për mbreturinave. Me fakt, tash nuk pe i diskutojmë, por se mas përfundimit aktivitetit kanë shprej, tash të institucionet aktuale, veç kanë fillu me shprej interesim për këtë iniciativë dhe besoj që veç ka me qenë një fillim i mirë për Shqipërinë dhe me vazhdu edhe me liçeitë e Kosovës. Që që mas aktivitetit kemi bo publike krejt projektet edhe idet edhe përkrasit. Që që tha Adelina, është e pamundur na me vazhdu nëse s'kem përkrajen prej shtetit e Shqipërisë dhe të Kosovës bashkë me ata. Për ndryshe, na, që që thashmë në fillim, është iniciativë edhe ma shumë ka të qëllim sensibilizimin dhe vetësimin e njerëzve dhe për me mujtë me mjafton, në fakt nuk mjafton, por është jashtëzakonshme ideja e pastrimit për me vazhdu pastaj shteti me format e veta, po, pa tjetër. Dhe të e post gjithashtu për klajen tonë të vazhdushme kështu të gatshëm për me edhe si individ me kontribut. Kur po kujtoj kohën që kemi vizitu Lumin e Shalës, pra kemi kaluar në përmjet Liçenit e Komanit, kujtoj me drejtuesin e klubit Explorer, Blerim Vytyshin, bëshin ide qysh me marra ta bërlok. Edhe hajde po i bojmë do si kroba shumë të mëdhaja edhe po lundrojmë edhe të kapim që marrë të kapim. Kështu që se cili prej nesh kur vizitojmë të vend, mjafton që të largojmë qoftë edhe një mbeturin të vetme dhe kështu do të kontribonit. Pa tjetër kërkesa janë e blirimin e njafe, kemë shok, e thonë shok të malit kështu. A shok të malit jonë më të mirë, vetë. Po, na edhe blirimi edhe na edhe pa tash pa i dalu klubet, se cili klub, unë shka i njafe, po, unë shka i njafe edhe besej që edhe të gjitha klubet e tjera, qëllimin dhe me to nuk hudhin mbeturin e vetëm pastrojnë. Ne po temi që se cili prej atyre që vizitan të bëj një gjithë të tjilë, pra të largoja të sa mundet. Kërkisa jeme minimale është mësë me hudhë, e para dhe me thonë është shumë me rëndësi mësë me hudhë mbeturina, për ndryshe këto mbeturina gradualisht pastrojnë. Po që se na kemi vazhdu me hudhë mbeturina, atëherë ka me qenë një kaos shumë maj malë si që është për momentin. Kërkisa jeme është me ndalu me edhe kemë mundësi, është e mundër, me thënë, se cili mbeturinat e vetë e spaku, na e kemë edhe një fletushke, kemi shpënda në rjetet sociale në klubin tonë, mos le gjumë, leave no trace. Po pra. Ideja është, mësë me lanë... Se fatkecisht lëmë shumë gjurëm edhe ne që bëjmë hiking, për posë shputave të këmbë dhe tuja. Ideja është edhe ashtu, është një fjali e shkurt, leni gjurëm veç shputat e këmbë dhe tuja, është që e para i kërkesa jemi kishme qenë, mësë me lanë spaku qato mbeturina që vetë na i kryojmë, qato me i marë me veti. Dhe pse jo, që shetësje kemi blirimin, kërë keni qenë, mu mundu spaku kanë një mbeturin se cili pjesë marrës me lërgu. Më ka një kur tash më minutat, nëse është e mundur dë doja krejtë fund edhe njerë të kishim në lidhje zotrin Doc Mulaj, po besoj që atë vazhdojmë të kemi edhe më të lidhur në Skype, e kemi se ide? Po, zotrin Doc, më thuaj, kur të fillojmë pastrimin e liçeve në Kosovë, do të kemi të njëjtën nga dishmëri prej shqiptarëve ta në anën tjetër të kufirit që vinë edhe të nëndimojnë, sepse kemi shumë punë edhe ne këtu në këtë aspekt. Pa tjetër se do të kemi. Kemi edhe ma shumë se sa pëjtët. Në të rast, nuk bam thire këtër Shqipëri, nuk bam të më thire, pëllam me atë thire, Stefania Delina, Kristane dhe banë prej Kosovët, pra nuk bam thire që të kemi vëlletar shumë nga Shqipëria, sepse dhe njësa ishte iniciativa e këtyre e Kosovës, ja o njëma tyre pjesën më të madhës, edhe nga Shqipëria dhe të kishtë shumë vëlletar. Sidomos ata të gjitha ato grupe të cilat shkojnë në përmane, janë të gashme gjithmonë për aksion, për pastrim. Ju presim Kosovë dhe ndoshta me shpresë që të takohemi diku duke pastruar malet apo edhe liçejt që kemi në Kosovë. Faleminderit shumë për këtë lidhje. Për jush, gjithë mirë. Adelina dhe Krisian, mua veç më kanë ikur minutat për këtë biset. Ju falenderoj shumë për kohën që keni ndarë për ne, mbi gjitha për këtë iniciativë shumë të rëndësishme që pastrohet një vend kaq i bukur që ka Shqipëria e që ka qenë njëri prej më të vizituarve viteve të fundit. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve për ftesën.